Mirëdita. Çdo orë që kalon, nxjerr fakte, dokumenta, shkatërrimtare për farsën elektorale të 11 majit të organizuar nga Totorino i Tiranës Edi Rama. Por unë jam këtu para së gjithash për të shprehur vlerësimin tim për të gjithë ata komisionerë dhe numërues, vëzhgues të opozitës që në kushtet e një presioni të gjithanshëm në kufijtë e terrorizmit shtetëror, po kryejnë detyrën e tyre dhe i ftoj ata ta kryejnë gjer në fund. Kjo është rruga më e mirë për të mbrojtur votën e shqiptarëve, në kuptimin që ne jemi të detyruar të mbrojmë ligjërisht dhe me kushtetutë të mbrojmë çdo votë të hedhur nga qytetarët shqiptarë. Por kjo është rruga gjithashtu për të faktuar para shqiptarëve dhe botës farsën e paprecedentë që po kundërmon në të katër anët farsën elektorale që organizoi narkoregjimi i Tiranës me datën 11 maj të vitit 2025. Në këtë kuadër, Partia Demokratike dhe opozita po përgatit luftën e fuqishme për mbrojtjen e të drejtës së votës të shqiptarëve. Unë këtu shpreh vlerësimin tim për raportet paraprake të cilat de facto në parimin më themelor ndërkombëtar dhe kombëtar të zgjedhjeve atë të barazisë së palëve, i kanë rrëzuar për tokë zgjedhjet. Por, natyrisht, jo vetëm në këtë parim, ka patur probleme të tjera, po kaq të rënda, edhe më të rënda, zgjedhje të zhvillu të kapura nga organizatat kriminale më të fuqishme të Shqipërisë dhe rajonit, të cilat disponojnë në kontot e tyre të nëndheshme miliarda euro dhe që luftojnë në këto zgjedhje për lëkurën e tyre, po unë sepse siç e dini i kisha garantuar dhe vazhdoj t'i garantoj që ato me Partinë Demokratike në pushtet do shpallen organizata terroriste, çka do të thotë ligji do jetë i tmerrshëm për to. Mos të kenë iluzion, sepse ata janë bërë pengmarrës të demokracisë së një shteti edhe një kombi, me Edi Ramën. Në këtë kuadër, dënoj me forcën më të madhe terrorin policesk ndaj numëruesve komisionerëve tanë, kërkoj lirimin e menjëhershëm të vëzhguesit Luan Tollozhina.